reading the comments, kur lexoj komentet në Instagram, është diçka e frikshme. Pra njerëzit frikësohen, mendojnë se unë kam sëmundje në këmbët e mia. Unë s'kam përjetuar asnjëherë infeksion, në fakt. Madje as nuk I kam prerë me objekte të mpreta. Pra mikrobet mendojnë që frikësohen nga unë. Unë nuk sëmundem, nuk sëmurem shumë shpesh, ka kaluar shumë vite që ku kam qenë sëmur, dhe mendoj që fakti që unë ecë pa këpuc nuk ka pasur ndonjë ndikim negativ për shëndetin tim. Prandaj e bëm edhe këtë pyetje, edhe për të sqaruar dhe ato komente të cilat kemi parë edhe ne, absolutisht që edhe e lidhin apo frikësohen ndoshta nga një sëmundje apo bakterie më të shtuara për shkak se je I zbathur. People are afraid. Njerëzit friksohen, po. Njerëzit friksohen nga e panjohura, nga ajo që nuk njohin mirë. Dhe njerëzit supozojnë shumë, sepse mendojnë si do të ndihesha unë për këtë gjë. Dhe në jetën time nuk ka qenë kur problem. Do t'i thoja njerëzve që nuk keni pse të shqetësoheni kaq shumë. Ok, edhe ky është një mesazh shumë I mirë, në fakt që njerëzit mos shqetësohen për tjerët, po kurioziteti pa tjetër që është I madh. A ka nga ata të cilët kanë thënë Jozef që do t'i heqim dhe ne këpucët, po si ty? Ose që pasi kanë dëgjuar historinë tënde I kanë hequr këpucët edhe ecin zbath, ecin pa çorape? Ajo çfarë nuk shikohet shpesh nëpër komente, është se shumë njerëz më shkruajnë në mesazhe private dhe më falenderojnë që ju kam dhënë shpresë apo që shërbej si një model për ta, në mënyrë që ato të mos jenë kaq të ndjejnë turp apo të ndihen sikur janë njerëz të çuditshëm apo të çmendur. Janë më vlerësojnë shumë, më falenderojnë shumë që po shohin diçka tjetër, që po bëjnë diçka ndryshe. Dhe që janë edhe që kam qenë në gjendje që të kem një jetë, jam prej 35 vitesh I martuar, kam dy fëmijë, kam punuar gjithmonë për veten time dhe kam bërë një jetë të kënaqshme edhe pse dukem ndryshe. Pra shumë njerëz janë shumë të sjellshëm me mua edhe më falenderojnë shumë që po e bëj këtë gjë me jetën time. Ti e praktikon këtë gjë prej vitesh, po partneria jote është edhe ajo është po një lloj si ty,